Përshëndetje! Kemi kënaqësinë t'ju prezantojmë një mundësi të jashtëzakonshme investimi. Një ambient komercial në një nga zonat me zhvillim më të shpejtë në Tiranë, pranë stacionit të teleferikut dhe Bunk'Artit, shumë pranë Unazës së Re. Ambienti ndodhet në katin përdhe të një kompleksi modern të ndërtuar në vitin 2012, me një sipërfaqe prej 222 metra katror dhe mundësi zgjerimi me 100 metra katror të tjerë. Me një çmim fantastik prej vetëm 1200 euro metri katror, ky ambient është një rast i artë për investitorët vizionarë. Ambienti ofron një organizim perfekt, të përshtatshëm për showroom-e, klinika dentare dhe estetike, zyra konsulence apo agjenci turistike. Vendndodhja e tij strategjike dhe cilësia e lartë e ndërtimit e bëjnë këtë një ambient një zgjidhje të shkëlqyer për çdo lloj biznesi. Mos e humbisni këtë mundësi unike. Na kontaktoni për më shumë informacion apo për të organizuar një vizitë.